Bashkia e Tiranës është e angazhuar në pastërtinë e qytetit dhe në reduktimin e ndotjeve. Nesër është dita botërore pa makina. Ky është një moment për të dhënë një mesazh, për të kujdesur për qytetin ton, për ajrin që ne thithim për të afërm, që thithim ne të afërmit tan dhe fëmijët tan. Bashkia e Tiranës, duke nisur nga kryetari dhe të gjithë punonjësit e saj, nesër do të paraqitet në punë me bicikleta, në këmbë ose me mjetet të transportit publik. Dhe kjo bëhet për të përqafuar mesazhin e paksimit të ndotjes së ajrit dhe të lehtësimit të trafikut. Bashkia e Tiranës njëkohësisht fton dhe të gjithë qytetarët që t'i përgjigjen edhe ata këtij mesazhi dhe të japin kontributin e tyre për qytetin në ditën pa makina.